Po, unë isha duke u këthyre në shpi dhe kaloj kja makina tu ofendua. Prandaj, unë gjëve parë që bara ishte thjesht tu ndaloja të një vend ku kishte pak ma njerës. Edhe unë ndalova të kjo tabakino. Se e kam edhe shok kjo djalit që punon të tabakinoja. Prandaj, menova që do ishte diçka e mirë, një vepër e mirë. Njani nga këta quna t'ull nga makina edhe erdi të kun duke mu drejtuar mua me fjalë shumë të pista. Edhe nga që pava se situata u ba pak shumë keqë, unë mora targën e makines edhe thira policin. Ata sa kanë pasi unë kam marrë targën e thira policin, u larguan edhe u këthyen për sëri me një makin tjetër, me targë tjetër, një makin blu. Prandaj, policia erdi, unë i tregova policisë që kishin ndryshu makinë edhe tani nuk e disha targën edhe makina i te blu. Ata djemët u këthyen për sëri, pat me 2-3 debatët tjera, ofendime, unë shumëherë kam munuar ti shpjegoj që edhe ata kanë motra edhe gjaja që janë ka bajnë, ashtë shumë ofensuese, unë isha shumë e frikosur, prandaj por nuk kuptoshin. Kur erdi policia, unë endalova makinën e policisë edhe i tregova policëve cilat ishin ata djelmoqat. Policia ullë nga makina, por zveproj. Thjeshtu futen përserin makinë edhe këta djelmoqat u sielen rreth pavatit edhe u këthyden përseri ku isha unë. Termorin makinën edhe u larguan. Nga që ata u larguan, unë thash, okej, kjo është momenti për mu këthy në shpi, pse unë jetoj 20 metra edhe më pak nga ku isha. Prandaj, sa isha tu kalu rrugen, unë pava që një person ishte duke me ndjekur. Nga që nuk doja që e i të kuptote ku unë e kisha shpin për mus me pas probleme ditë tjera, unë vazhdova të ecja edhe në që se kisha kalu shpin time. Sa kalova rrugen, ky burri, pse nuk ishte djali i vogël, ishte një burr, besoj se kishte 35-36 vjeq, e më kapi nga krahu, e më gjirati, e më kapi prej fytit ato, edhe më shkapeti për tokë, nuk e muli, e më shkapeti për tokë. Atër ka hip si për mejet edhe ka filluar të me prek. Fakti që unë kisha një body, më ka ndimuar shumë se kisha pantalona dhe body, prandaj ai munote të materje këte gjupin, por nuk uqote pse ishte body. Por ma ka shkyer tan botin mrapa, unë body një kam lanë policisë. Më ka pështuar veç fakti që anes një dritë e një pavatë. Familja ime ka lexuar disa lajme që nuk ishin hiç të vërteta. Unë shpresoj që gjykata shqiptare, policia shqiptare përfundoi gjithçka. No, po interesisha duke marr dy ashtu intervista.